Të rinj dhe të rejat e Shkodrës do të bën bashk për t'i dhënë fitoren më të bukur Partisë Demokratike në 11 maj për të rikthyer shpresën në Shkodër dhe Shqipëri. Ky ishte mesazhi që përcolli kandidati për deputet i Partisë Demokratike, Aleanca për Shqipërinë Madhështore, Bars Pahia, në festën që organizua me të rinj shkodran në zonën muzeale të Gjuadolit. Një festë mbështetje që konfirmoi se rinia do ndryshimin dhe mbështet alternativën e Partisë Demokratike. Është dëshmia më qartë se fundi i kësaj klike që dominon tash 12 vite jetët tona është i afërt. Me 11 maj të rinjtë dhe të reja shkodran do të dinë të bëhen bashkë për ta hënë koshin e plerave Edi Ramën dhe bandën e tij. Jo vetëm për vete, jo vetëm për familjet tona, jo vetëm për vend, por edhe për gjithë ato mira, dhjetra mira, të rinj dhe të reja që sot na shohin nga diaspora, që syti kanë të ne, shpresën e kanë tek ne, për të larguar një herë mirë nga qeverisja shkaktarët e vërtet të largimit të tyre. Le të bëhemi, siç i takon rinisë shkodrane, zemra, motori i ndryshimit të madh që e pret çdo shqiptar. Le të filloj nga Shkodra rrugtimi ynë i pandalshëm drejt fitores së 11 majit, për ta bërë edhe një herë Shqipërinë madhështore, Shkodrën tonë madhështore. Edhe kandidatja Senada Mehmeti shpreu bindjen se në 11 maj fitoria e Partisë Demokratike do të vinë nga rinia si forca e vërtetë e ndryshimit. Arsyeja sepse kërkojnë që t'ju marrin juve të shtypur për gjithë fuqinë dhe gjithë ndryshimin që ju mund të sillni, është se kanë frikë nga forca dhe fuqia juaj. Por jo, me datë 11 maj do ta mbledhni gjithë forcën dhe fuqinë tuaj dhe do sillni një ndryshim radikal, rikthimin e Shkodrës në Shkodrën madhështore. Në programin e Partisë Demokratike, ju do deni gjithmonë të fituar. Prandaj, mos e shisni veten, por vazhdoni të luftoni për një Shkodër madhështore, për një Shqipëri madhështore. Dhe së bashku me 11 maj do bëjmë ndryshimin e madh dhe rikthimin e rinisë në Shqipëri. Votoni Aleancën për Shqipëri madhështore, votoni Partinë Demokratike që t'i kthej Shkodrës dinjitetin. Të rinjt janë energjia, frymëzimi dhe mbështetja kryesore e Partisë Demokratike që në 11 maj do t'i japin fund kësaj qeverie që prej 12 vitesh ka punuar vetëm për largimin e tyre nga vendi, tha në mbyllje kandidatët demokrat, duke shprehur bindjen tek një fitore e thellë në Shkodër dhe Shqipëri e koalicionit Aleanca për Shqipërinë Madhështore.